Hasbi Lika do tjetë në krye të drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar Durrës. Ajo është vendosur në këtë post pas dorëheqjes së juristes Ana Dhamo. Hasbi Lika ka përfunduar studimet e larta në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë për Gjuhë dhe Letërsi. Pas studimeve, ai ka qenë për disa vite mësues në zonën e Katundit të Rinë në Durrës. Më pas, ka punuar në Drejtorinë e Legalizimeve në Tiranë për të ushtruar më tej detyrën e kreut të entit të banesave të Durrësit.